Po vjallë ka, ajo për... E hangra si lokume. Pas! A ti pasaj dhe po Margo Mani po bëjë gjirë, se cire gjokë mërë. Sa shumë të relaxojmë pak, se për Allah më grim gjakun këta. Me zdetarët. Këta. Balkanës. Balkanësit. Erdhë në i qifti. Amorje. Erdhë i qifti. Balu amenuse. Kemi spektakl të shi. Balu amenuse. Jam rapa, po kënaqen, po lodrojnë. Elsa, kemi... Qfa që të shi? Ne jemi juria, besoj. Jo, ti si e zjetë në uri. Juri është dionisi. Jo, unë jam spektatore, Eduard Trokas. Edhe unë spektatore. Kameramania. Unë ti Flori, jemi spektator. Shumë mirë. Dominiko. E po që kemi tre spektator. Po, është bre vepër. Ne jemi zhurmusat. Ajde ti vjedhim shumë. Do i vjedhim shumë, bro. Ja, vjedhim. Jemi zhurmusat. A ka përgatitje të thella brënda? Ashtu, ka lëvizje, janë apër sënduqet, shalë, gjyra. Do me thënë, ne kanë marrë shumë seriosisht. Ajde, erdi kjoj. Të thëmë vetëm që baby G, bravo, dhe gjoqik. E api dhe tha, nuk kam asë një gjyra, jo poshë përfenta i sënduqet. Nuk kam asë gjë për të veshër. I tha nga të gota, ke shumë i kam vajta. Jo tha, krejti kam veshë, pra duhet jetë një gjyë brinë një. O, bo, si s'pas ka asë gjë për veshë. I tha, është një problem shumë i madhë, baby. Krejti kam veshë. Ushtë një problemi parëgjishëm. Nga më njëhë në krejt. Në shumë një ka të reguar arë. Ke cakë mërë? Po, një sekund sa të shtreke. Meja në dizem me cigarë, po si ardhë, një qarë makët. Se në shumë një kashtur, thjeshtë. O, bokë. Ska që se ishe. A, se spa njëri, ja. Ka parë albitri. To të bë. Iku kjo. Do të në vesh gjupë tjetër. Unë se s'pa njëri. Këto i ka qarë, e më shatë njëra që jamë, zot. I ka qarë... Aju, në të ndino. Ja. I ka qarë... Restoranti... Ej, Buqko, po si është kjo? Nari. Shtronë. Nari Lundër. Mirë ke më regullë. E vëkë të ka pakun si për staj. Këto? Pasa e si puna e krepa. Po, nga shparë. E së të mjëra që janë... E shtronë njërën e shëgjellë. Në bukujtës të ka shumë shëgjellë. Njërën me vezë vaj. Jo, nga shëgjellë po thuj a i sa... E pra, sa shumë. Nuk janë shumë të ëmë. Jo, nuk janë shumë të ëmë. Po, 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 ta është disa... Mirë, po, ne së në kemi përparë, nuk s'pa amë mbëlsira këtu. Unë të vetë asë një mbëlsirë s'ka më vëndër që kur ka martë. Jam di një tozë? Shumë bukur, ja, ju. E zi pa përse ta vishë se ka qenë gjithë të ditë vapë. E që ke ti ke dimër ndarkë zonat? Ti e koqi, për koqë kësu je... E disa përtoj ndarkë se bina të reatin e vështë tjesë gjupin. Ti a i që jebë do me thonë verdiktin, për kësu për verdikti e dhe ma dje dhe shumit mërshëm. Do s'filojnë vajza duke ju dridhur këmbët. Si prift me ato që të varen kësu edhe, op. Shikur të ju në rol tani. E o të bëmë, e. Gabim fundi me njërën që ajo dhe qizmja. Doli Elbana dhe përri me kokë nga dera. No. E pos duhet dilni ta shi juve, se umë një kuriositetin. E, ka marrë shumë seriosisht, pse është shumë tja vizjua që përri me jurit e jemi. Ska mba dhe presionim, si duke. Jo, jo, të gjitha dalin para një atjetës, pasaj ftojt një nga një i thëmë pse e vesh këshu, ku pa shkon? Ore, ne unë zdua ta shkot, po të shofë surpriz, zhuj direkt. Po t'i zi ku pa shkon? Se ta një qas nga vinë më njëp. Jam pra pa skeni, këtu skena është atjetë. Njëri zhuj, i zgjuar, zhës. Po jo, e di si i kemi në jemi tullur, janë gjitha gocat. Dhe pasaj qohet një nga një se cila shpjegon ku po ikën. Ka i shpjegim, se kjo mund tjetë vesh super firm, po di ku po ikën, e unë thëmë ku shkon me taka kështu. Ku do se do para kaloni. Jo, jo. Edhe do të vishën vetë. Kurioziteti. Êshtë emisioni që kam. Ti e di, po janë gjithë para. Sot sa të njëra. Je jurije. Jam jurije unë, Valeri, Dionisi dhe Renisi. Nesër do të entoj me lunën qikë. Të tjërët jam publik që kanë opinion. Para dita? Pa. Nga ma zdrekja, po të vina ato make-upet të maqë. Dionis, Renis, unë, Dionis, Renis, unë, Valeri. Po marrë këna, ma e kap nga poshtë, bitë që... Bitë e mbanë, dhe pashë. Dhe për ngritë anë. Jo ty se duke... Nga vë të ngritë të 100% da i nati. Një shumë mirë. Nuk duke, jo, këtu nuk duke të fare. Në kanë dhjë kokë. Përse Brownie është do të tri. Në disa një që është? Si do të tja jupë të që pare i Brownie atë të kalit. Brownie kalit? Po, të është mashku. Kallova më që pare me Brownie që i bërë një gjiro, u afrova tja afrë. Kush është mashku? O, direkt. Gomari. Gomari po, ajo është femër. Ajo duke... I duke.
Mi pra mirë, pa fash, dondem, i përtheu, e kupton sa e pa. Normal. Edhe tani që kaloj afër, i shkot e kështu afër. Dhe shkredi. Gomar e shkret. Gomar. Gomar. Cilieta bën prezantuese, me ishe Cilieta nuk e dija vjen në kohë. Nëse jo, do ta bësh ti. Po, po s'ka nevojë për një gjë të madhe apo jo, domethënë. Ti i mbron gocën. Ha, i mbrojun? Kjara mi mbron të gocën. Okej, okay, ti mbroj. Thoja un ku shkon ka skandal. Pse skandal thoshte? Un shoh që është përpjek 100%, ku është skandali? Pa, ku shkon me ato taka? Po pse si po e tendon ti thoshte më klar? Pse nuk e shikon ti, pse se dëgjon më mirë? Okej, okay, bënte pak. Po, ishte paqja vajza, ishte avokate vajza. Mhm. Shumë mirë, më bukur kjo. Se ne ishim bëhet... gjithë kundra vajzave, kupton? O, kuptoj. Ndryshe bëhet shumë. Super. Ose thoshte, Niko e ke personale ti me Gloria, në episodi 3 dhe vetëm ato po kapesh kaq keq. Kuptoj. Kush e ka fitu? Edicionin e parë e ka fitu Boriana. Edicionin e dytë e ka fitu QX-i. Veçan këtë dy edicionet, Juri? Jam... Juri dhe produksionu. Është produksion. Ah, okej. Okay. Po ti Gloria, s'keftot kështu si për fundjavë në ferm? Prandaj gjithë ato drama komandoja unë dhe jo dikush tjetër. Kama mos keftot në vazhdim, po. Pikat kulminate për dikush. Ema pse s'morën një gjë krave? Po se ti. Dija dhe pikat e dopta të secilit, ë, aty. Nisi të më shplajni. Me çunat ka qenë më problematik pak. Ku je këtu? Sepse ato mund të kundërshtonin ty? Po. Falovën këto gocat, nuk e di shpresë të bëjnë një shpike. Hm? Kaj sa po vonë? Kulm. Po pra. Se ka qenë emisioni i parë i modës. Po si duke si kanë gati. Por jo me fashion design, kanë qenë influencer bloggers. Se këto thonë mua, unë kam qepur vetëm. Ka don't care aty edhe mund ta blije. Mu më intereson luku total çka ke sjell. S'më intereson si e ke bë. Kam shumë bezdim. Se thonë unë jam lodh, kam gjithë javën që jam mundu. Ç'a më bë? This is it. Nëse është fashion designer, do ta vlerësoja, po çfarë më bën? Aty mbaje. Kurse kon fituesi i dytë. Edhe Niko, para ka qenë fantastike. Thirr gocat e tua se kur të rsohet. Po s'ka gjë edhe nicer. Se jo. S'duken mirë veshjet. Oa. Kush nuk e shef ai? Ja, ju po të ndruar ora. Valeri nuk e shef. Valeri për këtë jeton. S'ka gjë. Shofi njerëzit, jo, jo Juri. Ne jemi në prime time. Sot është ndruar ora. Mos them që Valeri mund të jetë më i keq se Juana atë gjë. Një data. Ke drejt. Sot është ndruar ora dhe tash duhet të jetë ora. 7:30. Bra. Është ora që ha çili. 7:30. Akşam. Sa do ishte? Po. Do ishte 7:30, 7:30. 7:30. 7:30. Po si po i bën peta? Është